Në Kosovë të ajtën filloi vaksinimi kundër COVID-19 i personave mbi moshën 85 vjeçare, që është edhe faza e dytë e vaksinimit pas atij të punonjësve shëndetësorë. Do të thotë për 3 ditë rallazi, ne do vaksinojmë grup moshën mbi 85 vjeç, do të thotë 8, 9, 10, ndërsa nga data 12:30, 13, pastaj vazhdohet me grup moshën që janë 80 deri në 84. Zyrtarët e Ministrisë së Shëndetësisë thanë se deri më sonë mbi 3500 persona janë regjistruar për të vaksinuar. Disa nga ata që po vaksinoheshin të ajnë të nushrejnë të kënaqet që është mundësuar një gjë e tillë. Partida dhe së e qikovë, kovë dhe kovë dhe po sukseshme. Edhe për atërsi, është kënaqësi e madhe edhe na pleqët me di si dikush na përcelë. Procedura leqës e po si njerës po të presinë. Si njëri po të prejtë, ma po të ashtu. E kjo, ne lecën neve punën, ne lecën shumë se jo pak. Mërë për vakcinën më ndaj njërë, besaj që ka duhet në pas diqka sukses. Me gjithë se për plejtë sukseset janë vogla, po. Kosova ka vaksinat e AstraZeneca 24.000 dozat, të se cilës i mure në kuadrë të programit COVAX. Pjesa tjetër e dozave të zotua për Kosovën nga ky program pritet të mbërrin deri në muajin maj. Por sfin mbetet sigurimi i vaksinave tjera, qeveria e Kosovës ditë më parë ka kërkuar nga Shqipëria që të vaksinojë një pjesë të mosjetësve të Kosovës, por në fund ka hequr dorë nga kjo kërkesë për shkak të vaksinave kineze. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia tha se nuk mund të garantonin për këto vaksina që sipas tij janë të ndaluara në Kosovë. Mirë, po fatkeqësisht prapë në ndërkohë numri i vaksinave Pfizer dhe AstraZeneca janë harxhuar në Republikën e Shqipërisë dhe kanë ngelur vetëm vaksinat Sinovac me prodhim nga Kina. Dhe për arsye se në Republikën e Kosovës ne edhe po të donim na ndalojnë ligjet që të importojmë produkte të cilat nuk janë të regjistruara në EMA në këtë situatë, ne nuk e kemi parë të arsyeshme që mësimdhënësit tanë të vaksinohen me vaksinat të cilat ne nuk mund të garantojmë në fund fundit. Kosova është vendi i fundit në rajon që ka filluar vaksinimin e qytetarëve. Deri tani ajo nuk ka arritur ndonjë marrëveshje me prodhuesit e vaksinave, ndërsa autoritetet kanë hedhur poshtë çdo mundësi që të marrin vaksinat nga Rusia dhe Kina. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.